Një javë pas dy tërmeteve të fuqishme që goditin Venezuelën, shpresa për të gjetur të mbijetuar përzbehet me kalimin e çdo ore. Megjithatë, ekipet vendase dhe ato ndërkombëtare të shpëtimit vazhdojnë të kërkojnë papushim në ndërnojat e ndërtesave të shembura. Në qytetin bregdetar, Carabelieda, specialist amerikan përdorën pajisje të posaçme për të dëgjuar shenja jete në masat e betonit, ndërsa një ekip vendas raportoi se kishte dëgjuar trokitje nga poshtë rënojave, duke rikthyer për pak çaste shpresën për një tjetër mrekulli. Një moment emocionues u regjistrua në Caracas, ku ekipet e shpëtimit nga Jordania arritën të nxjerrin të gjallë një fëmijë nga rënojat e një ndërtese të shembur. Sipas autoriteteve venezueliane, ai ishte i vetmi i mbijetuar i gjetur gjatë ditës së 6 të operacioneve të kërkim shpëtimit. Në shumë zona të tjera, kërkimet kanë sjellë vetëm viktima. Në La Guaria, ekipet spanjolle të emergjencës përdorën qenë të trajnuar dhe depërtuan në hapësira shumë të ngushta, por u detyruan të komunikonin familjarëve se mund të rikuperohen vetëm trupa të pajet. Porti kryesor i La Guarias është ndërruar në një morg të improvizuar, ku arkivolët bosh janë vendosur njëri pas tjetrit, ndërsa trupat e viktimave presin të identifikohen nga familjarët. Bilanci zyrtar i viktimave ka kaluar 1940 persona, por autoritetet pranojnë se numri pritet të rritet ndjeshëm. Ndërkohë, një platformë për raportimin e personave të zhdukur ka regjistruar rreth 43.000 persona që ende nuk janë gjetur. Banorë të shumtë thonë se janë detyruar të kërkojnë vetë të afërmit e tyre nën rënoja, duke akuzuar qeverinë për reagim të vonuar dhe të pamjaftueshëm ndaj katastrofës. Organizatat humanitare ndërkombëtare paralajmërojnë se miliona njerëz të prekur nga tërmeti rrezikohen tashmë nga mungesa e ujit, ushqimit dhe përhapja e sëmundjeve. Sipas tyre, ndihma e deritanishme është shumë larg nevojave reale të popullsisë, ndërsa komuniteti ndërkombëtar po shton thirrjet për mbështetje urgjente ndaj Venezuelës.